Shqipëria edhe pse një vend i vogël nuk i ka shpëtuar tendencave të shumëta për të eksploruar në ujrat e saj të apasionuar dhe pasu me mjetët detare. Turist huaj, ku pjesa më e madhe zjedhin të udhëtojnë në përmjet trageteve të linjave të ndryshme për të mbëritur në Shqipëri, kanë zbuluar së fundmi edhe një nga tendencat më të fundit të udhëtimit, si që janë jahtet. Këtë e dëshmonë qartë, numëri lartë i jateve të cilët zjedhin brigjet shqiptare për të bërë një ndales të shkurtër në ujrat e kaltra që ofron deti adriatik dhe deti jonë. Jate e shumë të luksoz në në flamuj të ndryshëm, si nga ishujt Kaiman, Malta, Italia, e të tjerë, janë joshur nga jo të ofrohet në vendin tonë, duke vizituar atë nga afer. Ma dje së fundmi, brigjet shqiptare janë vizituar edhe nga disa për jateve më të kushtueshëm në mbar botën. Në durës në portin më të matë të vendit, vetëm gjatë muajt korik të këti viti janë ankoruar rreth 100 jatët të madhësive të ndryshme. Gjatë muajt që lam pas në kalatat e portit, krahansanieve, trektare dhe trageteve të linjes, janë ankoruar një numëri mathë jatësh të ardhur nga destinacionet të ndryshme. Në vim të sezonit turistik, pritet që numri i jateve në portin e durë të vit duke u rritur. Përveç shërbimeve portuale, turistët dhe drejtuesit e jateve kanë vizituar kryesisht bregdetin dhe qëndrat arkeologike të qytetit të durësit. Koha e qëndrimit të jatheve turistike në kalatat e portit shkon deri në një javë. Si pas të dënave të drejtorisë të përgjithshme detare, rezulton se gjatë gjusë mësë partë të vitit 2018 është rritur me 30% numri jatheve dhe anijeve turistike që kanë hyrë në hapsirën detare të vendit tonë.